Prszandetja, dla mi serde. So do pregadisim, krofne, te szpejta, per 5 minuta, por niejcja to, te cilat jecham na plażę. Un pregadita vetem per 3 persona, por ju lirisht, mund që ta dyfishoni dozen, per te fituar mas më të madhe. Vazhdojmë tani me pregaditja në brumit, pra si që për e shikni, ka edhe shumë pak për bërës, do na nevojitet një vejs e plot. Tani, mbi vezën, do hedhim 2 lukë të gjelës me sheqer. Do vazhdojmë që t'i përzijem pak njëherë këtë dyja bashkë. Tani, do shtoj një gotë të qajit me kos, ose jogurt, ose 110 ml. Mund të përdorni cilën të doni, nuk prish punë, as një rast tjetra. Si dhe 50 ml vaj, ose gjysmë gotë të qajit. Do vazhdojmë që t'i përzijen për sëri këtë përbërës bashkë. Ta ne do shtojmë brenda vanil sheqer, gjysëm pako. Qëpse juve ju duket masa pak, gjithmonë mund që t'a dyfishoni. Po edhe vetëm gjysëm dhe edhe anësh. Një edhe pluhur për kekje, do hedhë vetëm një lukë të kafejs pra. Tani do vazhdoj që të shtoj edhe mjellin. Njëherë do hedh vetëm 7 lukë të gjelës. Do e shofim se është mjaftueshme. Nëse ka nevojë, do e hedhim edhe një lukë, por njëherë do e lëmë 7. Do e shofim detësinë a është tamam. Pra këto janë krofne të shpejta, brumi nuk duhet që të jetë shumë i trashë. Janë një të cukur kropënë të cilat i hamë në plash. Do hedh vetëm edhe gjysëm luge, mjell, nuk dhe mbush, plot, pra 7 lukë e gjysë me mjell. Pra mjeli do ndryshon nga madhësia e vezës, qofse veza është më e madhe, do ketë nevojë edhe për gjysmë lugje më tepër. Në këtë rast, veza ime ishte pak më e madhe. Kështu pra duhet të duket brumi. Brumin mund të hedhni me lukë, mund të bëni në formë, qofse keni kalëp, mund t'ja jepni edhe formën e një cjatë të plajit. Por pasi unë bëj recetën të cilën mund të pregadisim në shtëpi, do e bëj me anë të një kese të silikonit, ose thjesht në një najlon. Do e hedhë brumin këtu. Tani në zjarë mesatar, në një tigan, kam shtuar 250 ml vaj. Do presim për vajnë që të nxehet mirë, pas të e këtu edhe do i fërgojmë krofnet e vogla. Hedhim kështu nga pak. Tani do i fërgojmë kështu nga dalë në temperaturë mesatare dhe do i rotullojmë nga të dy anët. Që janë skuqur mirë, do i largojmë nga zjarri. Krofnet janë gati, nga ky brum unë pregatita për 3 persona, por ju gjithmonë mund të dyfishoni dozën të cilën e pregatitëm, pra unë kaq kisha nevojë, kaq pregatita, pra ju mund të bëni edhe një herë më shumë. Për mbi, unë do i bëj me çokoladë, mund të bëni gjithmonë si pas shijes së juaj, por unë do i bëj kështu që të duke njëjtë. Për ndi, do i stërpik me sheqer pluhur.